Happy Halloween, my fellow Albanians. Glad to see you again. I have a short announcement to make, and if you listen carefully, it may save your Halloween weekend once again. Friday, October 27th, at Amadeus Nightclub in New York City. Arbor Entertainment and Friends prezantojnë Halo Weekend 2017, një turne treditor me super artistët Alban Skënderaj, Ronela Hayati dhe Young Zerka, që fillon në New York City të premten në datën 27 tetor tek Amadeus Night Club. Vion për shqiptarët e Boston ditën e shtunë, më datë 28 tetor tek Holiday Inn në Peabody. Dhe mbyllet në Detroit, Michigan, të dielën, më datë 29 tetor, tek Annex Night Club. Për bileta online në New York City, vizitoni faqin e internetit www.arborentertainment.com.